Rreth 244 milion amerikan kanë të drejtë vote këtë vit zgjedhor, por jo të gjithë e hedhin votën në ditën e zgjedhjeve. Për ata që janë të zënë me punë ose ndodhen jashtë vendit, mënyrat alternative të votimit ju mundësojnë të gjithë qytetarëve të marrin pjesë në zgjedhje. Qytetarët mund të hedhin votën në ditën e zgjedhjeve gjatë votimeve të hershme ose me post. Megjithatë, rregullat ndryshojnë nga shteti në shtet. Përgjithsisht votimet e hershme nisin disa javë para zgjedhjeve. Votimi në mungesë është një tjetër mundësi. Votuesit mund të kërkojnë një flet votimi me post, dhe në të gjitha shtetet, ata duhet të japin një arsyetim. SBA-ja nuk ka një sistem të votimit online. Votuesve u caktohen vendet e votimit brenda çdo qarku. Këto vende janë përgjithsisht ndërtesa publike. Votuesit hynë në dhomën e fshehtë të votimit për të mbushur flet votimet e tyre. Kjo është fleta e votimit e përbërë nga tre faqe. Ato përmbajnë jo vetëm një vend për të votuar për Kamala Harris ose Donald Trump, por përfshihet edhe gara për dhomën e përfaqësuesve dhe senatin, si dhe iniciativa dhe propozime lokale, të tilla si financimi për shërbimet komunitare. Në këtë flet votimi, nuk mund të shënosh me kryq ose me grep, por vetëm duke mbushur me boj të gjithë kutin. Sipas medjave, një votuesi mund t'i duhen deri në 10 minuta kohë për të mbushur fletën e votimit. Disa vende ofrojnë pajisje për shënimin e fletëve të votimit, që lejojnë votuesit të hedhin votat e tyre në një pajisje digjitale. Disa votues mund të hedhin votën duke përdorur një sistem votimi elektronik me regjistrim të drejtë për drejtë, me të cilin votuesit shtypin një buton ose ekran me prekje për të hedhur votat e tyre, të cilat më pas shkojnë direkt në sistemin kompjuterik.